Më parë, kur pytët për biznisës shqiptare në Amerikë, është e vërtet se koha e kupimit të Kosovës, një këfarë forme i ka ndalë shqiptarët, që të mirën shumë me biznes shumë. Jo vetëm në Amerikë, po dhe vene tjera. Për kushtimi i shqiptarëve, jo vetëm i Kosovës, po dhe shqiptarëve të malësorët, që kanë jetuar, kanë shkuar një ndërt partë në shtetët e bashkuarët Amerikës, sidomos Pilave Gusia, dhe pjesa e vjetër e Shqipërisë, Macedonia dhe pastaj më vonë kanë shku Kosovarët. Po. Të gjithë së bashkut, në atë kohë, do më thonë prej viteve shumë përpara, jo vetëm të dhjetave, përpara, janë mbledh dhe tërë kohën ja kanë përkushtu, kanë bisedu për Kosovën, sepse Kosova ka qenë okupuar. Në Shqipërisë kanë mujtë me ndiku shumë, sepse Shqipëria ka qenë e bllokuar nga një rezim i egër komunist nga Enver Hoxha dhe politika e tij në Amrapsht. Po. Dhe pas lirimit të Kosovës, se unë i kom përjetu, kom shku në 50 shtetet Amerikës, çdo vend, dhe pastaj edhe në vendet tjera, në Zelandë, në Australië dhe kudo që ka pas shqiptarë, kemi bashkëbisedu me ta. Dhe pas luftës të Kosovës, pas lirimit të Kosovës, fat mirësisht, bizniset, shqiptarët, kanë hap një diapazon tjetër, orientimin e tyre pastaj kanë pas të bizniset. Me qindra, mija, biznise e në hapë nga 2000 në shtetet të bashkurat Amerikës. Dhe thea dhe vetë parë me restorane, me ndërtim, patun shmeri, fabrika. Unë e kom vizitu një fabrikë në Detroit, që është një ndër fabrikat më të fuqishme shqiptare, që e dikun qarkullimin dhe ka $100 milion, ju hesur nga shqiptare, neve në avdash me ljubë leje nga VIA me Himrena, sepse nuk ka liu, mos folim për tjera, fabrike të armëve, tjera. Jo vetëm në shtetet e bashkuara të Amerikës. Pastaj, vetëm në Zvicër, ka me qindra mija biznise shqiptare, dikon 15.000 akutadione. Mos folim për Gjermoni, tash sa ishim në Gjermoni, në festivalin e gastronomisë, që u organizua nga Astrid Panja, ku ishin me qindra restorane, po flitet dhe ata rjeti jonë i biznisëve, thanë që dikun 1.000 restorane jonë shqiptare, apo 1.000 restorane jonë pronarë shqiptarë, vetëm në Berlin. Para me ndohë që farë force e madhe është kjo. Pra, shqiptarët kanë lullëzu shdo kun, jënë bë force ekonomike shdo kun, jënë fuqizu shumë. Nuk ka vend në botë, edhe nëse shkon në Japoni, edhe nëse shkon në Kinë, edhe në India, ku dhe që shkon, është e pa mundshme që mos takojsh një biznesmen, një forcë ekonomike shqiptare. Foli për gjithësi për shqiptarë. Nuk ndaloj shqiptarë Kosovë, Maqedoni, Malzi, jemi gjithë, jemi unikë, jemi njerëz që duhet përnojmë zbashkut, duhet i hapim zemra dhe t'jemi njerëz ashtu që jemi kombi vogël, bëllët vogël jemi dhe nëse nëndojmë me mahala dhe në regionit të një Kosovë dhe t'as pastaj në për shtetet të ndryshme, atë në atë mesim kur gjë. Po kur të konsiderojmë vetë ne si jemi shqiptarë, a dali ma shumë. Ta shumë pytin shpesher sa shqiptarë janë në Amerikë. Kanë pytin shumë njerës dhe të hujtë edhe Amerikanë. Unë thëmë 1 milion. Si për 1 milion Kosovarë. Ta shumë falë, më pytin sa shqiptarë. Po foli shqiptarë. Nga Malësia, nga Pilave Gusia. Për shumë, ma shumë ka shqiptarë. Prezent shumë atë madhe, ka prej veri u Shqipërisë dhe pej Malësitë. 70% ka shqiptarë të Malitzitë, Malësorë, në rubrikën e Malitzi sot, për shamu. E mos foli për Maqedoni, edhe për Kosovë. Në Kosovë kanë shku pastaj ma vonë, gjatë kohës luftës. Në bregën për endimora ka hiqë, të më thonë se ka Los Angeles, San Francisco, Kalifornia, Washingtoni, andej nuk ka shumë, shteti Washingtonit, për fara. Shteti Washingtonit ka ma pak, kanë shku që tërkohën e luftës i kanë shpërnda, po orientimi shqiptare fillimish ka qenë, ku ka shku shqiptare i par, kanë shku në Boston. Atër o kriju struktura. Po, është me lua dhe federata për në shqiptare vatra, ati ka qenë si një vatër shqiptare. Dhe shqiptaret ku ka shku nga Shqipëria e atëhershme, së nëmës nga Korqa, flitë që ka shku shqiptari parë, vitin 1883, në atë formë është, po ka shku pastaj edhe arbreshet, dhe mu më kujtohet viti 1995-1996, kur në jetë se harraj. Është bëni takim që kemi organizu ne, bashkë me ambasadën e Shqipërisë në New York, atër ka qenë Sali Berisha president, dhe kemi mbledhë dikon, kanë qenë rrëth 1.000 veta, shqiptarët e vjetër.
dhe me belusha, me gjem belushin, me gjithë, dhe ka qenë të organizuar. Dhe De Vito ma von dulë që është arbresh, po, dhe me prior dhe arbresh, Dani De Vito. De Niro, plot të cilët janë deklaru, po thonë ma von, po që ka qenë atë dit, ka qenë një dark shumë interesante, shumë emocionuese, sikur një se harroj.